Në momentin që opozita e qet një kandidat të përbashkët, unë më njëherë do të bëja këtë punë. Gjëja e parë që do të bëja. Sepse nuk... Në temi shumë më rëndësishme është që Kosova ta ketë presidentin, e vetë se sa që ai ta ketë emrin Glauko Njufca. Shumë më rëndësishme është që ta kemi një president. Kjo është e para. Pastaj, për emrin mund të pajtohemi, mund të gjejmë një konsenzus mes subjekteve politike. Unë që shë kom pa deri tash të dy subjektet politike nuk kanë qenë të vullnetshme me propozu emra. Kjo është edhe arsyeja pse jemi këtu ku jemi dhe nuk po duket që deri tash kemi gjetë një zgjidhje. Natyrisht do të besojmë zgjidhjet deri në fund. Janë edhe 12 ditë, 13 kanë me deri në fund. Por kryeministri tashmë besoj që do t'i drejtohet edhe njëherë partive politike. LDK-ja ma ka lënë për shtypjen që do të takohej, jo veç edhe njëherë nëse ka nevojë, po më shumë se njëherë, dhe ta gjejmë një zgjidhje për presidentin, natyrisht. Shkojmë zgjedhje të reja, nëse kjo është vullneti i opozitës. Nuk kemi çka të bëjmë. Kjo po gjos me një marrëveshje edhe 14 ditë që kanë marrë përmendet LDK-n. Po janë gjithë këto ditë në dispozicion, kur ka vullnet politik, presidenti zgjidhet për 2 orë. Kur nuk ka, nuk zgjidhet as për 2 vjetë. Kjo është qëndrimi. Kush është emri i të pranueshëm? Po, kur të cilat e rata emrat që janë të pranueshëm, e cilët të thotë se ka për të pja shumë emrat që janë të pakapërcyeshëm? Nuk mund të flas tash me emra konkret. Po ka emra në PDK të cilët janë të pakapërcyeshëm për neve, që nuk do të duhet ishin president. Këtë e dëni edhe ju si gazetar, është elementare diçka. Kurse sa i përket lidhjes demokratike, nuk besoj që kemi ardhur deri te një emër nga ana e tyre, që të bëhet edhe pjesë e publikut, që LDK-ja të qëndroj krejt 15 deputetët prapati emri, nuk kemi pas. Po të kishim do ta shqyrtojmë kryesinë e lëvizjes së vendosje, edhe besoj që do ta kishim gjetur një zgjidhje.